Majoranca dhe opozita në Maqedoninë e Veriut ende nuk kanë arritur dakordësinë për ligjin e prokurorisë publike. Kryetari i kuvendit Alat Xhaferi ka bërë të ditur se palët kanë kohë edhe 5 ditë për të dorëzuar propozimet në parlament para se ai të shpërndahet. Edhe deri në orën 23 në datën 12 shkurt të vi propozimi harmonizuar, ka mundësi procedurale që të shndërrohet në ligj. Ne nuk duam që të mbajmë një seancë teatri në kuvendin e Maqedonisë së Veriut, nëse palët nuk merren vesh. Nuk ka nevojë për një situatë të tensionuar para shkuarjes në zgjedhje. Kryeministri teknik Oliver Spasovski ka bërë thirrje për marrëveshje në mënyrë që të mos shtohet një pengesë më shumë në rrugën e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Është shumë e rëndësishme të tregohet konsensus minimal kombëtar, që do të thotë përgjegjësi minimale ndaj qytetarëve pasi jemi në fazën e realizimit të interesave tona kombëtare, antarësimit në NATO dhe fillimit të negociatave me Bashkimin Evropian. Miratimi i ligjit për prokurorin do të ishte një argument më shumë për Këshillin Evropian në hapjen e negociatave të antarësimit. Debati për miratimin e ligjit për prokurorin publike në Maqedoninë e Veriut është zgjatur më shumë se një vit.